Se kështu muti janë këta. Hedhin kurrë e fshehin dorën, kështu muti janë. Tërë fshati kështu. Ja, pesë burra. Tërë fshati duhet vi. A i thash njerit aty, hajde për vatë. Hajde se do vijë nga gazetarë, që kështu ari. Provë e fundit, se i vjen të zgjedhet me njeri më. Po ka frikë më këta, ka frikë, janë frikacakë më. Të tërë jemi Po janë frikacakë Ka marrë më. fund çdo gjë. Të vras me unë Çfarë kam edhe thua 20 tash? milion, nuk Ka kam. edhe 20 milion lekë Po atje, më tre, 3 sa dua. Ai mbyll nga Do ike edhe Ha. në fund. Do ik për këtë. Si tash? Ore, s'kam ku vete, unë jam 66 vjet në qeshor, mbush 66. S'kam ku vete se s- s'punoj dot. Edhe merrem, mora një, një pesë lopë e vërtite me to. Se s'kam ku vete se tik natën, natën Po duhet të kishe mundësi çfarë do bëje? Po të ishe Natën miri. do ik një be, be Shqipërie, nuk, nuk ka me ky vend, ka mbaruar ky vend. Tu servilat janë. E bën ti, e bën prodhimin e shet në fund 200 lekë. Fëmijët ku i ke? Ha? Fëmijët. Një në Gjermani, një në Greqi, një në Amerikë. Eh, Po pse janë larguar? se s'ka në punë dhe këtu, s'ka, s'ka këtu, këtu s'ka asgjë. Ne mezi po rrojmë ne ne kështu.